Unité 8. Spécial futur. Grammaire. Le futur simple. Koa e ardhme. Résultat d'apprentissage. Apprendre la formation du futur simple. Mësojmë si formohet koha e ardhme. Conjuguer des verbes au futur simple. Zgjedhoj foljet në kohën e ardhme. Utilisez le futur simple pour parler de vos projets du futur. Përdorim kohën e ardhme për të folur për projektet tuaja të së ardhmes. Koha e ardhme tregon një veprim që do të ndodhë në kohën e ardhme. Demain, nesër, plus tard, më vonë, un jour, një ditë. Aujourd'hui, je suis un bébé. Sot jam një bebe. Présent, koha e tashme. À 6 ans, j'irai à l'école. 6 vjeç do të shkoj në shkollë. Plus tard, je serai détective. Më vonë, do të jem détective. Formation. On forme le futur simple avec l'infinitif du verbe plus les terminaisons et, a, on, et, en. Formojmë kohën e ardhme në gjuhën frënge me l'infinitif du verbe, që është forma e pashtjelluar e foljes, pra folja në gjendjen e pazgjedhuar, plus mbëresat. E, a, on, e, on. Kemi zgjedhur dy folje, foljet e grupit të parë dhe foljet e grupit të dytë, përkatësisht regarder, shikoj dhe obéir, bind. Zgjedhojmë së bashku. Je regarderai. Tu regarderas. Il, elle, on regardera. Nous regarderons. Vous regarderez. Il, elle regarderont. Obéir. J'obéirai. Tu obéiras. Il, elle obéira. Nous obéirons. Vous obéirez. Il, elle obéiront. Për foljet e grupit të tretë, që mbarojnë me re, për foljet e rregullta të grupit të tretë, pour conjuguer les verbes en ré du troisième groupe, on enlève le e de l'infinitif. Pra, për të zgjedhuar foljet e grupit të tretë që mbarojnë me re, heqim en e fundit në formën e pashtjelluar të foljes dhe shtojmë mbaresat që sapo thamë më lart. Kemi zgjedhur foljen vendre, shes. Je vendrai. Tu vendras. Il, elle vendra. Nous vendrons. Vous vendrez. Il, elle vendront. Mbani mend, për foljet e grupit të tretë që mbarojnë me re, heqim e në fundit në formën e pashtjelluar të foljes dhe vendosim mbaresat. Tabela tregon 3 grupet e foljeve. Kemi përzgjedhur për grupin e parë foljen aimer. J'aimerai. Tu aimeras. Il, elle aimera. Nous aimerons. Vous aimerez. Il, elles aimeront. Për foljet e grupit të dytë, finir, mbaroj. Je finirai. Tu finiras. Il, elle finira. Nous finirons. Vous finirez. Il, elle finiront. Foljet e grupit të tretë, pra i heqim e në fundit, prendre, marr, je prendrai. Tu prendras. Il, elle prendra. Nous prendrons. Vous prendrez. Il, elle prendront. Les verbes irréguliers. Foljet e parregullta. Koha e ardhme përmban shumë folje të parregullta. Disa nga këto folje i kemi përzgjedhur në këtë tabelë. Në kolonën e parë janë foljet në formën e pashtjelluar dhe përkthimi i tyre. Racine në kolonën e dytë janë rrënjët e këtyre foljeve, siç thamë janë folje të parregullta dhe nuk e marrin rregullin siç e marrin foljet e grupit të parë
me R, foljet e grupit 2 me IR dhe foljet e grupit 3 të rregultat që mbarojnë me re, këtu, pra në kolonën e 2 keni rrënjën e këtyre foljeve. Conjugaison, në kolonën e 3, foljet e parregullta janë zgjedhuar në vetën e parë numri njës, pra forma un. Avoir, j'aurai, être, je serai, voir, je verrai, vouloir, je voudrais, aller, j'irai, faire, je ferai, pouvoir, je pourrai, venir, je viendrai, devoir, je devrais, savoir, je saurai. Pra këto janë disa nga foljet e parregullta të kohës së ardhme. Këtu kemi një klaster që përmban të gjitha gjërat që u thanë sapo pak më lart, pra një përmbledhje për sapo u tha. Merci.